më të mirë. Lufta kundër terrorizmit kërkon më shumë bashkëpunim dhe qasje të qëndrueshme politike. Kështu u shpreh ministri i jashtëm Ditmir Bushati në ceremoninë e 70 vjetorit të krijimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Kurë diplomati tha se prej kohësh bota po përballet me pasojat e rënda të terrorizmit. Për vite me radhë, bashkësia ndërkombëtare ka pasur në fokus asgjësimin e vatrave të terrorizmit. Sot, fokusi ynë është vendosur në përballimin e pasojave të drejtpërdrejta të këtyre vatrave mbi Evropën dhe rajonin tonë. Lufta kundër terrorizmit nuk mund të ketë sukses vetëm përmes ndërhyrjeve ushtarake, pa u shoqëruar nga një proces politik i qëndrueshëm. Duke folur për tre zhgimin e vendeve, Bushati mbështeti antarësimin e Kosovës në UNESCO. Duke parë rëndësinë e veçantë pjesëmarrjes në UNESCO si një element me peshë në ndërtimin e shoqërive demokratike, Shqipëria mbështet fuqimisht antarësimin e Kosovës në këtë organizatë. Kosova e meriton antarësimin në UNESCO dhe Shqipëria do të vijojë të japë mbështetjen e pakursyer në këtë drejtim. Mbështetja e Kosovës nga konferenca e përgjithshme e UNESCO-s në fillim nëntorit do të përbënte një mesazh inkurajues për procesin e normalizimit të mëtejshëm të marrëdhënieve në rajonin tonë. Numri 1 i diplomacisë shqiptare vlerësoi rolin e OKB-s në këto 7 dekada. Sipas Bushantit, Organizata e Kombeve të Bashkuara mbetet një platformë pa zëvendësueshme në zgjidhjen e krizave globale.